Maltezin. Personeli ndaluar teleshikues sipas sundimit të fundit të Eurostat është për të Çarhallin. Ata me diplomë të shkollës së lartë që janë arsimuar në Shqipëri ishte pika e parë. Nuk janë as në nivelin e atyre që janë me fillore në Bashkimin Evropian. Ky është konstatim i Gjermanisë mbas marrjes së shumë doktorëve, infermerëve e këtyre. 55% e shqiptarëve janë të varfër. Ajo tjetra që ishte më e dhimbshme dhe më e trishtë është që Shqipëria ndodhet në pikën e vitit 90. Pra, shqiptarët duan të ikin njësoj si në vitin 90. Aq është edhe përqindja e shqiptarëve që duhet të ikin nga Shqipëria. Plus kësaj, edhe një pikë tjetër që ishte në përfundimet e Bashkimit Evropian të Eurostatit ishte që Shqipëria është vendi që prodhon më pak kënaqësi në Evropë për të jetuar. Jo vetëm këto, por duhet të shkojmë edhe më tej, kemi një që unë e quaj për rallë, një arrestim në të mëdha që kanë bërë jo Erzem Breçani, jo Djalitia, jo Më The, jo Më Thash, e kanë quar deri atje. Ishte një nismë për të shkuar tek për të ngushtuar rrethin e Sali Berishës, por ai ndodhi ajo që ndodhi dje. Plus kësaj një prokuror më tha dhe amnistinë për Evonokan sepse kapka Sali Berishën, më thashë një vektashin edhe për Evonokan sepse një VKM nuk u dënoga më shumë se 2 vjetë. Dhe për Evonokan njësoj si Nexhmi Hoxha në 88-ën, i quan amnistinë dhe kur lexon ajo kapte fiqiret e Sheu, gruan e Mehmet Sheu, ti jo tha, anulloi amnistinë. Ky është realitet shqiptar. Nuk e dim ne Vizatova ashtu si duhet, por unë do t'i plotësoj të gjitha këto pika duke ja bërë dhe pyetje, sepse kam dërguar edhe një shkrim të gjatë të Zërit Amerikës në lidhje me drejtësinë në Shqipëri, me drejtësinë selektive, avokatën e nderuar Zaqer Islami, mirë se merrni në studio. Mirë se gjeta dhe faleminderit që më ftove. Unë do ta filloj kështu se ti vajzat i ke studiuar në Bashkimin Evropian dhe unë kam respekt për diplomat atyre. Unë nga pikat kryesore ishte të arsimuarit shqiptar janë njësoj me ata të shkollës fillore në Bashkimin Evropian. Komend jot. Sepse edhe nuk i punësojnë në Shqipëri këto që mbashkohet në mbaruar Bashkimin Evropian. Po dua shkurt edhe, jo shkurt, e dua shtruar. E kam denoncuar problemin para 4 vjetësh këtu në këtë studio, në emisionet e tua. Dhe kam thënë që Edi Rama ka vendosur në Ministrinë e Arsimit sekretar të përgjithshëm një qytetar shqiptar që ka mbaruar studimet në Rumani dhe atje është një klik ish studentësh dhe diplomantësh që ka mbaruar në Rumani dhe e bëjnë ata ligjin për arsimin në Shqipëri. Ka ndryshuar ligjin që ka qenë për arsimin e lartë që diplomat e vendeve të bashkimit e Europian konvertohen direkt në master shkencor. Praktikisht, vajza ime, njëra nga vajzat e mija, ka mbaruar juridikun në Greqi, në Komotini, fakultetin juridik. Nuk e njef qeveria e Diramës, nuk e njef sekretari përgjithshëm i Ministrisë Arsimit, një njeri tërësisht me diogër dhe i paaftë, kanë mbledhur atje të gjithë ishë student që kanë mbaruar Universitetin e Kristalit, apo Vitrina, apo Rumani, etjera, po jo ata që kanë mbaruar në vendet e Bashkimit Evropian. Atëherë Bashkimi Evropian nxjerr konkluzionin. Thotë arsimuarit shqiptar, pra edhe doktorët që vajnë në Gjermani e kudo, janë njësoj janë në nivel me ata që mbaruan. Ta argumentoj me një provë konkrete. Një student që ka mbaruar fakultetin juridik në Shqipëri i jep 37 lëndë provim. Vajza ime në Komotini ka dhënë 65 lëndë. Dhe nuk i një, i një bachelor, jemi dhe praktikisht, pse jemi të drejtësia për turp të botës, kam 6 vjetë me njërë nga vajzat dhe 5 vjetë me tjetërin që jam në gjyqë, në shkallë në gjukatën administrative dhe pritë kur të vijë radha. 6 vjetë, po themi, jo 6 ditë. Pra praktikisht ata në vrasin dhe kjo është vrasje e njëtë me ati që ka bërë Enver Hoxha në 25-ën me intelektualit që mbaruan në perëndim. Ata i pushkatoj. Po, inxhinier Sharra, historia e inxhinier Sharrës për historitet. Ah, inxhinier Sharra. Dhe inxhinier të Kënetës Maliqit. Shumë bukur. Të Kënetës të Bufit. Dhe fëmijët tanë që kanë mbaruar universitetet 4 vjeçare greke dhe kudo ku kanë mbaruar këtë lloj universitetesh, që universiteti grek
Me atë nivel që ka që kanë marrë deri tani. Jo, më thanë se mbi 5000 studentë që kanë marrë në Itali dhe në Greqi nuk u konvertojnë. Nuk e njeh ai që është sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Arsimit. Pik. Ai ka marrë urdhër që të mos njohë diplomat, që të mbajnë në punë të gjithë ata që kanë marrë universitetet e të mos i them në Shqipëri, private sa që s'kan qenë nevojtore, më fal. Prejen, po ashtu kanë qenë edhe ashtu vazhdojnë të jenë. Përdej që Bashkimi Evropian ka këtë shqetësim, do thotë që... Bashkimi Evropian nuk është të mos kujtohet sot. Asë zëri Amerikës të mos kujtohet sot, po të vit nga kërkoj zëri a i gazetari zëri të Amerikës, nuk e minë detaj, jem se ndi kur ri, të japun material sa të doj dhe ta bëj problem, por këto gjëra nuk i regulon zëri Amerikës. Këto gjëra i regulon një ngritje masive e popullit të dalë në rrugë, po popullit të një opozit. Dhe me ti marë pikat me radhë. Si mbas Bashkimit Evropian, 55% e shqiptarëve janë të varfër. Po, janë më shumë të varfër, e ka gabim, ai nuk i thotë të vërtetat. Se dhe ata të tjerë që janë të varfër, por që nuk deklarojnë në ata që u vinë remitansat nga jashtë që u asjelin fëmijit. Dhe mjerë, ata njerës që punojnë jashtë shtetit, që kanë bëjnë dy pagesa. Pagesat e detyrimeve që kanë në shtetit ku veprojnë, e ku punojnë, dhe që kanë dhe rrogat e pakta, dhe pagesa e dy që u dërgojnë prindërve tyre këtu. Pagesa që dërgojnë prindërve këtu, janë shkaku themelor që mbajnë në pushtet këtë diktaturë të vitit 45. Drejtësia bejtë bendoj dhe u them gjithë qytetarëve shqiptarë, drejtësia shqiptarë është kryer në vitin 1925, që mori Tenekegjit, Pafillegjit, Samargjit, Këpucarët, Kovacët, i bëri jurist, i bëri... Dje edhe... I bëri një ishtë prokuror. Një ishtë ministri drejtësis, që është sot deputet edhe është me partinë pushtet, që 371 gjyqtarë ashtu janë si su ati. Po janë, unë të them janë të tërë, ti më thua 371, janë të tërë më tërë, nuk marrë vesh, që shkërkoj s'kanë bërë, një veprim diabolik tipik komunist, kanë kryuar të ashtu kruajtu në shkollë dhe magistraturës, do më thotë në njëri, unë i provokoj, të më thonë ata, a i ministrin drejtësis, apo kushtot jetë të thotë, qarë lëndë bëjnë më tepër në shkollë dhe magistraturës, nga që kanë bërë në fakultet, të më thonë një. Jo, më bile mua më shkoj më te kjoj ministri. Më tha, kur kemi bërë ligjin, tha, për pedagogët të drejtësus të magistraturës dhe për gjukatës, tha, kishin parasysh, tha, që të mos përfshieshin në këto se kushtet i plëtson dhe Neshat Fana dhe Argita Berisha. Kishin 15 pedagoge, plus pjesa tjetër e juridike. Dhe ne bëm ligjin që këta dy të mbeteshin jashtë, gjithkusht të përfshihej. Të lutem. Kanë quar në prokurorin, kanë quar në prokurorin e Gjirokastrës 4 prokurore, prokurore, që sa kanë mbaruar shkollën? Më thuaj ti, qarë eksperiencë e punë kanë ato? Qarë, dovemi të këtë, dovemi të ka argument. Ja një minut ashtu të them këto, sepse gjithë bota, gjyqtarët dhe prokurorët, i qënë basi kanë bërë të pak të një stazë 5 veçarë në përstërën e avokatit. 8 vjetarë, Italia, Amerika dhe gjithë bota. Do tjetë avokatë. 8 vjetë avokatë. Punër e avokatë. Pastaj të bejtë punër e ti. Mirë po këtu i marën direkt, sepse këtu janë të tërë të nomenklaturës, zotri. Janë të tërë pasardhës të nomenklaturës partijës komunistët punës një brisë. Për të mi faktë, për të qikosh, qëllë i bashkjak të Tiranës, i Erion Velis, është i gjithi me zëndës ministra dhe drejtor të mdojnë. Tani... Për të shkosh, këtu, kjo loj forme e neopotizmi, kjo loj uzurpimi pushtetit, nuk është vetëm në drejtësi. Êshtë kudo, është gjithë administratë shtetërore. Po të shikosh, se s'ka mundësi që djali Bilbin Metes, tjetë edhe Ministri Financave. Djali tjetë, ose të gjithë këta që janë magistratur, janë tim... Pas një me bjemër Berberi, së do të atë tim dikur pash. Berberi. I nipi, apo i biri, apo i kushëriu në Nazar Berberi. Po, po, ishte. A ishte, apo jo? S'kam gabuar. Po dhe Sadushi, djali Malik Sadushi. Edhe Sadushi, e Malik Sadushit. Edhe të tërë, është nomenklatora... Edhe Ili Panda, është djali... Babaj ti ka qenë në komandë i korpsit Burrelit. Po. Pa, më slëvis fare. Të gjithë, pa përjashtim. Ore, po u them, Shqip është kryer diktatura pa emër. Ka të ndryshuar dhe mjemi, se ka pas filtë mjemi. Po, po bëjnë, së tri filtos. Po, po bëjnë dhe një gjithë tjetër. Gratë, këto që punojnë drejtësi femrat, punojnë me dy mbiemra. Me mbiemre burit dhe me mbiemre babaj. Ka ndodhë kjo. Jo, është fakt. Një me ishte kjo Gert Hoxha dhe Elvana Luri. Dhe kuratë në demojësiu, këta ishin burre grua, për t'i emëruar të dy ata, i të rguan dhe një ndërtes atje në Vlorë, që i thanë, kjo është pia që do marrës ti, dhe a i nuk o kuptoj që këta ishin burre grua, i filmosin dy.
Bukuri, ja kjo është drejtësia, kjo është politika, kjo është situata, nuk dajet poshtë. Ky është qëndrimi shqiptar, ky është qëndrimi një populli të vdekur e të pambuluar, që kot jeton, dhe jeton. Po, po, vemi tek tjetra, është një pikë, njësoj si në 90-të gjysmë e shqiptarve duan të ikin nga Shqipëria. Ja, në konkluzion, nuk është joni, është e në qofë se do kisha mundësi të shesa të shtëpin, do i ki nesër. Po, unë, mi kanë dënuar fëmi të papë unë. E madhe është psikologe, nuk janë një paradokset e poshtërsit e drejtësisë shqiptare, më dëgjoj bëjto. E njëta shkollë, e njëta gjukatë, gjukatë administrative e Republikës e Shqipërisë, i dërgoj kërkes pa din për njërën e diplomës të vajzës që ka baruar juridikun dhe të vajzës tjetër që ka baruar psikologe. Në atin, të dyja diploma greke, diploma me të cilat shteti grek qeverisit ka sot e 200 vjet. Ora, shteti New York në Greqi është më i vjetër në Evropë. Sepse ata shkollën e kanë origjinë. Po. Dhe ajo që ka mbaruar për drejtësi, asaj që ka mbaruar për drejtësi, gjykata administrative me të njëjtat kredite që ka dhe kjo tjetra, i thonë e pranojnë vetëm si një diplomë të nivelit bachelor. Ndërsa vajza tjetër që ka mbaruar psikologë që nuk i konkuron gjyqtarët dhe prokurorët, ja kanë dhënë asaj master, po master profesional, që dhe me ato nuk fillon do punë. Pra mua e Dirama mi ka dënuar të dy vajzat, jo mua, janë me qindra fëmijë që janë dënuar dhe janë detyruar të ikin jashtë. Por në Greqi fëmijët e mi nuk shkojnë dot, sepse e pare punës një skanë letra e dyta, jemi muslimanë në vla, jemi si dhja me një brjetje, nuk në duar. Kjo është asyje. Vetëm në Shqipëri, nga 28 shtetet e Evropës, nuk është rritur kënaqësia për të ndajtur. Është ullur, jo rritur. Është ullur në një vend. Sa ta thonë kështu, të pyesin që... Po, pa tjetër, pa tjetër. Do në raport me vjetë, sa është kënaqësia për të ndajtur? E thonë me të zbukuruar, ata se nuk mund të bjenë në kokë. Po, unë i bjenë në kokë dhe po themë Shqipëria është bërë... Kënë po me qështë është zbrazu Gjirokastra, se e pas në këto statistikat e Rostani... Me qatë jetojnë Gjirokastra? Ishte e qyteti që nuk shite i ujë gazuar në... Ujë me lekë. Që e vetëmja ndërmarje ishte shteti dhe ishin tre ndërmarje që donin që jeton të Gjirokastra. Ishte Arsimi, që kishte 600 mësus në gjithë, kishte 235 ishte usjelësi me këto kanalizimet, ishin dhe 120 ishin në keshë, në oshe, në këto qarë. Tjetër nuk kishte në Gjirokastra. Ska. Ska pra i thanë të tëra, ure është politikë për të boshatisur Shqipërinë, është politikë për të ndryshuar përbërjen demografike të Shqipërisë, përbërjen e popullës, do shpërbëhen Shqiptarët, është marrë vendim që të shpërbëhen e uathemi, uathot Alfred Sako, uathon e thot Nadir Mura Andej, nga Italia, e thonë të tërë njërzit e iluminuar njërzit që kanë kokë, jo të iluminatit, të ndryquar, që Zotë ju ka dhe mënd dhe ju ka hapur sytë, po ju themi Shqiptarve, po na detyrojnë që të shkombëtarizohemi brënda vëndit tonë, që ta marrin tjetër kush, dhe po e realizojnë. Pse po e realizojnë? Sepse ju Shqiptarë flinë ju, ju jini të vdekur e pambulluar. Qartë, për të shikosh në Argentinë fitoj një dojtor televizioni, një gazetari cili tha që unë tha da në fushatë, o tha Argentina se vetëm një shpëtim ka Argentina. Nëse neve tha, heqim lejin Argentinas dhe vendosim dolarin. Për arsye tha se të gjithë ministrat presin lek, dhe futin lek në kështu dhe Argentina ka 20 vjetë në krizë. Falimenton, ashtu, presin lek prap, falimenton, ashtu. Dhe tha, nëse këta ne do futim dolarin, këta s'ka që presin. Ta një e lidhë me Shqipërinë. Eurostati thotë që shpyrën e Shqipërinë, ka i paradoksot, leku forcohet dhe qmimet të rriten. Që ishte kundër ta, nëse forcohet leku, në raport në valutën, do ullet qmimet. Atere, edhe Shqipëri, dhe gjokë, që presin prekan lek. Êshtë njëti mësus. Do në arkan maunet me 10 mishe, me 100 mishe, me 50 mishe, sa herë dashka qeveria. Ta është njëti profesor që i ka mësuar dhe ata në Argentinë dhe këta këtu. Pratikë shumë. Sorosi. Sorosi. Sorës, gjithka vjenë aty. A i ka vëndetyr vetës që të prish përbërjen demografike të popujve, të gjithë shtetëve, dhe kryesisht i nati tyre, objektivit tyre, themelor është Evropa, raca e barë. Duen që Evropën tash përbëjnë, sepse Evropën e kanë konkurentje kryesor që nuk e komandojnë dotë. Kam thënë këtu në qëfëse të kujtojtë që më ke thirur lidhe me vakcinat, kam thënë që pengesa me madhe e masonve për të realizuar objektivat e tyre
të reduktimit të numrit popullsis, janë shtetet kombe. Sepse aty ne i njohim njëri tjetrin, një shqiptar, dhe, mjafton t'jesh shqiptar dhe unë ndash në Shkodra, ndash nga Ksamili, për mua e shqiptar dhe unë do t'a dua. Po kur vjen një zezak apo një aziatik aty, s'ndjegje për të. Nuk e urrej, nuk e vras, nuk e bëj, nuk e bullizojmë, nuk e bullizojmë. Absolutisht e bullizim, por s'ndjegje për të dhe të pësoj qatë doj. Ndërsa për shqiptarin dëmë dhe mua, si të gjithë puna. E kuptova. Ndaj ata kanë mistin. Zatë kam një amisti, me cilën e nisën me të madhe dhe ashtu andi këti. Po ku është? Tani e kam frenuar. Ku është? Qëfar ka ndodhë si mështë? Më ku është? Qëfar ka ndodhë? A, po do bëjnë zjedhjen, këdo amnistojmë, kush nuk do amnistohet, kush duhet rri brenda, kush duhet dalë jashtë. Nga këta i do dalë një sa do në shërbejnë neve, nesër pasese që të bëjnë votimit, bejdo. Vemi nga vemi dhe vemi një të pikë. Është rivendosur diktatura e vitit 1925 në Shqipëri. Është rivendosur me të tëra ndash me subjektet. Nuk të shabani, subjekt... të lapa e të këta, të kukullarit. Pse mi thua? Po të lutem tani. Nga e gjeti, unë nuk kam gjë me Adriatik Lapajnë, sepse kam njohur ku ka qenë të Alianca Kuqezis, kam në një personalitet. Se ka qenë të Alianca? Po, pa tjetër. Por unë dua të di, si u njo me shoqen ambasadore, me shoqen Kimete, si u njo? Se në qofë se shoqja Kimete do ta përkrate dhe do dilte në fotografi me të, këtë gjithë do ta mënte me mua që jam qendrestar, kam një jetë të tërë që jam antikomunist. Jo, vate gjithë ata që janë prokomunist. Po mos u habiti, mbi 1000 oficerë sigurim di kemi në Amerikë, janë të sistemuar të rregullu. Pa tjetër. Po vajten atje ku i kanë shërbyer dhe gjatë kohës që kanë qenë në Shqipëri. Po ka shikosh të hajë din shitin e gjithë këta... Në Amerikë. Po, detor të burgjeve ke në Amerikë ose në Gjermani? Po edhe ishë drejtorin e tërpësis përgjithshme, e ke në Gjermani, e ke të tërë tiku. Po edhe detorin e burgu të spacit e ke në Gjermani. Bravo. Edhe atë të gjatë bari që ka bërë krimi, që është denoncuar e që ka qenë qatë bari. Pra mos u habita, kanë zhjuar. Jo, nuk janë ata zgjuar, jo. Kanë mbështetje politike andej se u kanë shërbyer atyre. Po tjetë për të zgjuar dhe të vinë të maten me mua ata, e me ty këtu. Por neve kemi mbetur që vinë bëjmë emisione, që se gjithë tjetër së në logarit njëri. Në të lesë, të logarit e isë, stjepa. Pra ta di mirë se kë kanë. Ata e kanë guri dhe arëndorë. Por bazën kanë këtë popull, pra pa tjetë do vetet e popullë shqiptar. Turp të keni ju shqiptarë që rrini e nuk ngriheni për ta përmbysur këtë diktaturë. Ju duhet të ngriheni bashkë me mua, nuk them të ngriheni ju, të ngrihemi të tërë bashkë. Po bëhen, nuk vjen njëri brapa, se gënjeni me një thesë miell, gënjeni me 50.000 lekësh, ju vënë në gjumë ata që ju dërgojnë leka ndaj nga jashtë shtetit dhe jini praktikisht ju jini tradhtar të kësaj toke. Do të mallkoj kjo tokë. Nuk do të gjej shpirtin e hat juve që nuk kundërshtoni. Jam dakord të thashë, po ti bësh gjitha bashkë këto që thamë neve për dëshirën për të jetuar, 50% të varfër, jemi që në vitin 90. Si në vitin 25, jo 90. Po, 25. Po, është një soj, është ajo që se ti, që këtë vënd nuk e duan asit. Nuk e duan vëndasit, jemi populli malkuar. Jemi populli malkuar që kur kemi pranuar 3-4, 14 peja, 150 peja të tjera që kanë arru tani. Dhe sepse... Por e më tërgoj këj Arben Braqa një ashtu... Unë e kam këtu atë priftin që thotë, që është një prift shqiptar që denoncon këtë, se që nga bërë kështë, e ke parë kështë në shqimë për kopët shqipër? Jo. Që bëra unë, dhe më tërgojnë që këj prifti shqiptar denoncon, thotë është një kishë e formës greke, thotë s'ka lidhje me Shqipërinë, thotë kishë e shqimë për kopët, ka qenë këshu, thotë ka qenë këshu. Që tëra greke, avash, s'ka nevojta, thotë aji. Shko të kisha në qëndër Tiranës, është kishë greke, është 100% greke. Kështu pas ka bërda të përshemë për gërë? Të tëra ashtu i ka bërë Janulla, të tëra ashtu i ka bërë koloneli sigurimit. Jo, të gjefale. Koloneli i shërbimit sekret grek, Anastasios Janullatos, është nga Preveza, është qam shqiptar që ta dini, di shqipë si deri, por nuk do të flasi. Dhe a i ishtë grek, sepse i shërbenë ortodoksis greke. Greket zotri ka qënë, para këti arqipeshkopit që sot ka qënë Kristodulos, të cilën gojtë e liga në Greqi i thonë që evra në helmuan, dhe thotë, i ortodoksia që o helenizmos pa në paqeto, ta thënë në Shqipë, ortodoksia dhe helenizmi janë paket, i në didhi më thotë, janë binyak, pra të qdo më, pra për greket qdo ortodoks është grekë,
Pse ti ke nga peshtani që marrën pension në Greqi, s'duan? Jo, jo vetëm peshtani, merre edhe muslimanë. Gjithë, jo, marrin edhe muslimanët. Morë kush ka ndryshuar emra, po kush ka ndryshuar emra. Ka ka bërë një gjyq formal, kujtohet atë që e denoncua dy fjalë as kujdesi? E kemi denoncuar. Se ishte një astit çemë përmet që ka bërë gjyq në përmetit me gjyq të gjyqit grek. Morë ka po pse më shkon tani se më hapet tem tjetër? Jugun e Shqipërisë zotëri e qeveris greku. E qeverisin dy konsulata, konsulata greke në Gjirokastër dhe konsulata greke në Korçë. E qeverisin ata dhe me instrument. Kam bajtur para 2 vjetë e gjysmë kur filluan të bënin atë memorialin e Kodrës për 217 burrat e Hormovës që kanë vrarë ata në 1914 dhe ma tha pastër fare që ai Tërmet Peçi. Se i tha pse nuk e ibni lejen vllaçakat. Si ke inat Tërmet Peçi? Se kam inat, jo, se të lutem, nuk e kam inat. Për kur razi pyeteni inat se kam. Ama për të... Ti e ke dhe nga anë, që nga piçari. Po është njëpë në Golëmaj. Dhe kur shkoja unë atje në bashki, të është hajde da jo. Tani me që ma përmëndet të metin. Ti them dy lave për të, sepse duhet të sjaroj mardhënit e mija me të. Po. I kam bajtur dhe i kam thënë pëse nuk e bëni memorialin. Tha nuk në lënë këta, tha dhe tërgoj dorë me gishtë. Shkojnë këta, tha të kryeministri dhe kryeministri të tha të mos bëhet memoriali. Pse? Sepse kështë kanë paturpsisht justifikimin për mos bërin e memorialit të Kodrës e kanë quajtur që është zë tokë buke. Ke parë gjikundi tokë buke të atje kur ke kaluar se kaluar 100 herë. Pra këta janë. E disa të rëndësishëm i njësa që? Sepse Tërmet Peçi në ajmore, e di që e prezentojnë me Zipingun, Fatosanu, e ta kërë shkrotari asaj tha bashkisë të Pelenës, i tha isa banur ka të Pelena, dhe tani këta vononin përgjigjen se ti thosh që ka 10.000 banor të Pelena në kinës të Qesharake, se ati e qytetim i vogël është 10 milion. Edhe, a di sa që ju keni përstuar kinën, që a thoni, ju të labri, ju nga keni mbytur. Dëgjo. Se me kam nëmë. Tërmeti është stërnip i Shefqetit. Po, nuk karën si e... Pri, jo, dale, karën si ka... Jo, më jo, karën si se tham... Se pjesa e parë Shefqetit. Bjemrat që parë, berberje, këta... Të lutë, mos më thua mua së karën si. Karën si që të keme të. Sepse Tërmeti është... Baba i Tërmetit, indjeri Vullnet, është nip i Shefqetit, djali vllajt, Shefqet Peçit. Dhe pseudonimi, këtë emrin Tërmet, ja ka vënë Shefqeti, i ka vënë pseudonimin që ki Shefqeti gjatë luftës. Dhe Tërmetin të Pelen tani posilë të thamëm se Shefqeti, të lumë të Tërmet Peçi, s'kemi që të bëjmë, je në pushtet, aktualisht je në pushtet. I vënë njërzit në progonat që të vriten me njëri tjetëri ti bashkë me Pëllumi Lorin, i vënë njërzit të dërgonë policinë e shtetit, paturpsisht policinë e shtetit shkonë në Beshgoran dhe dhunon qytetarët, fshatarët, banorët e Beshgoranit, me pretendimin që pas ka një lejë një kompani 2T, e vëllajt të Gramos Sakos, komandantit gardës, që të bëjë të marrujt. Ska lejë, keni gënyer policinë e shtetit që sua ka kërkuar dokumentat, dhe është për turp të ati shefit komisarit i të Pelenës që nuk kërkon dokumentat, nga ato, si që kemi kërkuar në tani, dhe si që e detyruar të ndalosh punimet në Beshgoran, ta din qytetarët, je detyruar se nuk mund të esisht më tute se keve përën si cumë. Si e që ka doraj nga ujë i borës të Trebeshinës. Por nuk e merë do të atë ujë aji. Aji vetëm po vrau ata me zgoransit po. Po, aji e ka endrë ujë dhe borës, edhe ne kemi thënë që... Nuk e merë do të atë ujë, është i me zgoransit, vene do mbetet i me zgoransit. Përsi në përqendrua të Tërmeti dhe këtë kjojtën e bashkës Gjero Kasës, që... Ska bërë një rrugë për Golemi, ska bërë një rrugë për në të vajtë zagotë. Janë e marrë në urdin nga konsulata në Gjirokastër. Laj i Gjirokastër saj, po se po, me gjithë është dhe me originës nga fshati imej, nga Golemi, pa marrë si se kam bjemë në Golemi, si janë 100 vjetë që kanë vajtë në fushbarët. O, Zoti Mathi, juve një... Pse më shanë ramën ti mua? Juve një vetë, është u armisht të vetës tuaj. Jo, ju, mështu dhe ju. Jo, dhash kur them... Të lutem, se unë jam i damkosur. E kam fjanë për ata. Dhe që, ka në një shpresë këj vendos e shtu? Jo, nuk ka. Ti dërë? Absolutisht jo. Sepse këtë vënd tashmën nuk e qeverisit. Dëgjo, për hirtës e vërtetës, Edi Rama është një marionet, që e komandoj në ndea. Në që komandoj në ndea? Edi Rama është ta që i fort. Së është i fort, mërjo? Për e miraton budgetin për 4 minuta, më. Për 4 në botë, më. Kush i tha që pse e bërë? Të lutë, e miratoj për 4 minuta? Ka marrë dhe një diplomatike Shqipëria me shtetet evropiane?
Ka që pacipi janë ata sa nuk i thonë, po ti mërë palaco, që që këmë... Po i thanë ata. Kusë e thanë? Duhet vështë referendumin i thanë? Jo, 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 ata ti thonë këtë, u athe mund atyresisht ti thonë. Ti thonë, zotri, ti jem dorheqen, urgentisht. Ose ndryshe ne do heqim ambasadat me ty. Ore, ai nuk e jo komisionit parlamentare, më ndia. Morë zotri, të tërheqin ambasadat... Basin incinerator dhe... Do më lesht të thema të i duat thema. Se ti bëfton edhe fletis, më lëtë flasun. Rri, lëmë të flasun. Unë u them ju e zotrit bashkimit e Europian. Ju e një më të pacip se sa e dirama. Se ju e mbanin pushtet e diramën. Se po që se ju do të rikin të ambasadorët. Për këto pislëqe dhe për këto krime që bërë në dirama në Shqipëri, e dirama nuk e mbushte 24 minuta, jo 24 orë pushtet. Po i një ju që e mbanin, ju që e mbështetin, ju që mbyllë në sytë edhe veshët, jo një sy e një veshë. Ju mbyllë një sytë dhe veshët për krimet që bën politika e diramës në Shqipëri, për nepotizmin që ka kryuar e dirama në Shqipëri, për ekonomin që ka bërë, që ka katanisur në këtë farfeje. Pa pik turpi a i stotë... Vepër me ligje, se shiko, a i thotë Berisha ka bërë VKM, thotë nësë a i ka bërë ligjin fusha, mu ligjin fusha prisi... Me këj bërë i ligjet, ligje pa opozit, pa tjetër, unë të përpranajt që të jemi me këtyrë 25. Shiko, ku ka vajtë, a i bën ligjë fusha, e di që është ligjë fusha. Ku ka bërë vakinë në botë që të bështë një ligjë i zaqë e islamë? Po se fusha që kërë e prokurorë i Tiranës për 10 ditë, e harove? Pra, janë, është, kjo është kjo klik kriminelës dhe hajdutës dhe batakqinës që po qeverisë i shqiptarët. Janë të tërë batakësia ta që janë në parlament. Të 120, jo njëri, të 120 janë papityrë, se do marë ata socialistët, në thonjë za. Kanë personalitet atë apo s'ka? Kanë personalitet të gjithë. Të dela nuk flet djali Servet Pëllumit, po flet Arbi Agalliu, thot që opozita, thot kështu, flet aji që është deputeti, më keshë deputeti. Bore, zotri, deri sa janë të zgjedhur nga kapobanda që janë kryetarët e partive, ata janë sejmen, si janë gjithë tjetër, janë njështë pa personalitet. Nuk të ikë presje, hiqi, dakor, më bëjtë, më jep, më kundështo. Më jep të kundër tënë, s'ke. Pse më duket mua si kur kjo Amerika është njësoj si ajo koha atëre që në 61-in këtë përsekutuar politikë po vdisnin për burje dhe thoshin do të vinë alatën në horizont. Pse më duket mua? Apo është e ndër? Se ti ca gjera mikrë më detyron t'i përsi ta kam thëmë këtu që baba imra me pas vdik duke shpresuar që do zbarkojnë alatët, të cilët nuk zbarkuan kur. Amerika është talur me neve dhe po vazhdojnë të talet. E kemi aliatë? Ne jemi eksperiment për Amerikën, jemi kavje. Dhe kjo eksperiment që duhet do të bëj bota sot për të gjithë botën duhet të bëjnë masonët, është bërë për parë Shqiprinë 25-ën, që në morën pronat. Ka umbush viti, a i ku vjetë në 10-or, ajo gruaja, umbush viti s'ka ambasador. Amerika nuk në ka listë fare. Po pëse i duhet ambasadori? Po e ma nuk në ka listë fare. Po iso i që pare, nuk eksistojmë ne për Amerikën. Ne nuk eksistojmë. Unë kam pasur një shpres nga Amerika, shpres që dhe ajo sa po vjene venitet, se nuk po shikoja së televizje. Kaq. Të dërgova një shkrim të drejtësis. Kej një koment për atë? Sepse të dërgova, se unë mu të shtova shumë kërle të vatë. Unë të falemderisum që ma dërgove, ato janë të tëra gjera që unë i kam thënë në mënyrë të përsëritur këtu. Nga të smojë, sepse ti ke thënë në media, i ke thënë në rrugë, i ke thënë... Ku nuk i kam thënë? Dhe ti e di qila është mërita me mëta ju tja? Ti e i vetë njeri që vatë të ka i memoriali turke, thej që nuk është... Digjo, mirë bërë që ma kujtove dhe atë. Unë isha duke bërë një gjiro rreth Liqenit. Dhe shikoj që ati ishim ledhur njerës. S'kisha në një plan për të vajtur atje, se s'di e gjë. Tu ishin e të qëri? Do të the... Jo më shqiptar ishin. Kërë kishin e kërë? Vajtë atje... Ore, s'një as një nga ta, unë vajtë e pashi që në kamerat atje dhe pashi... Edhe njërë edhe një nga to vajzat mu në drejtua mua... Që me ndim këje për këtë? Qa është i thash? Beja thak, është vendosu këj memoriali këtu, dhe jo, bejdo. Aktualisht në mik më të afërt sot, kemi Turkun. Dua më pozdua. Qa ka për Turku këtu? Po, të pakte njëri i Grekut në fundaj, se lë. Po, mëse haro që i lërë... Turku me Grekun ullën sa erdua. Dale. Ka shkëmbyrë për pulci, ka në gjithë... Pa tjetë e në diplomata ta. Ka në gjithë... Po, ata e në 7 vjetë qëtë. Të lutëm. Pse në këthejnë... Më ndore nga tema. Të ndore nga tema. Pse në këthejnë kokën Andea?
Pse ka këthen kokën nga këmbët? Ore, po do t'i them gjerat si ci dua unë, jo si ci do ti. Okej, okej. A, shtu di. Se ti këtë të mirë keqë, më ndryrë pa aman më në t'i shprej gjerat. Te këtë mirë. Përvesht keqës si bërtet. Po, se. Tani, për humor t'a them. Absolutisht. Më digjojnë qik. Shkova dhe shikoj që... E, më ndrejtua jo vajzë, më thot që mendim kje për këtë. Qa shkoj, shikoj memorial i ushtarëve turki të vrarë gjatë ndrushit. Kundër revolucionin Erdoganit. Dhe gjë në këtu, thash. Dhe zoj. Ky memorial se ka vëndi këtu. Sepse kisha më lefin e math të memorial të ushtarëve grek, në këllëcyrë unë. Por nuk më duhe që ti, nuk më ti thosha në atë moment, se si shë edhe i përgatitur, që ti thosha në moment me greke, me turke, me dreke, me të bire. Dhe ky memoriali thash nuk ka vëmë këtu. Ne vëlezër, që tonë jemi vëlezër me turqit, nuk jemi vëlezër. Ne jemi të njëtit besim, musliman, një pjesë e madhe, një pjesë e madhe. Po për që për vla, të qojmë vëlezër, do qojmë dhe malajzianët, dhe filipinezët, dhe ku do ku ka musliman në botë. Dhe kjo thash është në dëmë tonë. është në dëmë tonë, është kundër të rësarë. Dhe ata e hoqin në njëshme? E thyen. E thyen, po është pa. Nuk e di, mund ta kenë vërë, ore dhe të vinë që duan, nuk më prish punë në fundë fundë një plakë. Unë dhash një mesaj që ne jemi shqiptarë, parës e të jemi musliman, katolik dhe ortodox, jemi shqiptarë. Dhe kësa i them fort më shumë se çdo gjë tjetër. Po sa që ku është çliruar Shqipëria? 28-29, se s'kam pyetur një herë. Se më që po vjen data. Shqipëria është çliruar më 28 nëndor 1912 dhe është pushtuar në 29 nëndor 1924. Ba, ti më ndjen nga realiteti mua. Po është pushtuar në 24 nga komunistët dhe urdhë hiqi. Hiqi. Nuk e asnjë pushtues nuk i ka marrë pronë shqiptarit. Nuk i mori as të patundshme që kënë bagdit, që mund të jamir të kolaj, as të okat as pronat. Vetë të mender komunistët në i morën. Jo vetëm pronat, za që. Sa i vinë të kërkon edhe ipotekën. Ata përdoduar në Laparau dënua se kështë fshevër ipotekën në atë në Sunduq. Ja kaq. Ja pra të ishin dënuar. Ky është krimi që kanë bërë. Pra neve nga ka dënuar Illuminati dhe masonët për të qëpronësuar, për të zhdukur. Do të them se atan, digjo, generatori i gjitha luftrave dhe poshtësive në botë janë masonë dhe iluminati. Është komiteti 300-ve. Dhe të mrasën mua për deshësi, se kam problemi, bëra i jetën ti me unë, jam ngopur. E di që nuk e frekjula që. Dua dhe një kësu. Ore, e ke për rejë që mbeti kë Tavlan Bala televizionë, mbeti kësu që kë është sikur është njeriu që reguloj krimi, luftoj krimi, bëri krimi, bëri kësu. Ke një komentë? Dhe jo, sepse, politikisht nuk kam asë një lojë respekti për ta, politikisht. Si minister, duhet të them një të vërtet, në tre herë që i kam dërguar tre mesajit, të tre herët më është përgjigjur. Dy ministra më janë përgjigjur në kohë. Sajmir Tahiri, në sekundë më ka zhidur problemin dhe Tavlan Balla, unë duhet të falenderoj për këtë punë, dhe tjetë i partijës opozitare, dhe të mësë duham komunistën. Po një të vërtet do të them, se shpirti do të jabë zotë, se janë drejtët. Pa u luajnë që këti me këshu me marmalatë socialiste nuk rrinë. Dijo atë ma e për vete ti, po unë thash një fakte dhe unë do të t'i nxerë në telefonë, apo atyre të lutë, mos më thuaj ata. Unë të bëra pyetje. Jo, më bëre pyetje pasaj më fute marmalatë, marmalatë një po atyre që e bëjnë, jo mua. Ku desha dilja, desha dilja të kë fakti që e arrestojnë të huajt më zache. Edhe këtë të fundit që ishte tani, që ishte partijë, ishte dosje të huajve, erdi dosja nga jo. Atër e Gjepin e arrestojnë, e kërkon, a i do vjenë në Francë, a në Spanjë nuk vjenë në Shqipëri. Përse i marri me i të atë ne, si kur punojnë? Ne, asë njës kemë... Ne e them Shqipëria, ose... Ne kemi një merit, Shqipëria ka një merit, që e mbështet krimin totalisht në përmjet pushtetit. Duke filluar, nga tërmet peqin të pelen, edhe duke ardhë pasaj të kupola e ministrisë bërëndshme. E policisë shtetit, jo ministrisë bërëndshme. E policisë shtetit, se ministrisë bërëndshme ka shumë sektorë. Po policia e shtetit, po Ardi Veliu, ka mbajtur në tre raste 300 ndrime të kundërta për problemin e progonatit. Rëmbullaku. Pse ke shpresë të Rëmbullaku? Jo, s'kam asë shpresë, po ka mbajtur 100 ndrime të kundërta, do të them. Herën e parë, kur ka mbajtur në zyrë, kur qenë drejtori jam atas. Dhe inteligencën. Të lutë. Sepse, si Rëmbullaku mund ketë 50.000 policë anë të. O, që më plasë i shpirtin kjo, do më lësëra të marrë lafin njërë, më njërë të marrë lafin. Kam bajtë rrën e parë në zyrë, ka thënë kështu, kam qenë veti tretë,
ju 99% të punës e keni bërë, tha shkoni futoni një shtëpi, se tha një të vërtetë. 100 herë jam drejtuar herë të tjera, kam mbyllur telefonin, nuk komunikon më, sepse ai se i meni, kam një nopran atje në shef komisariatin të Pelen, është dhe nga ana jote, nga Tërmeti, nga Përmeti, ai zbaton urdhrat e Tërmetit, siç i thotë Tërmeti. Unë kam thënë që ai komisari të Pelen se ka gruan dy pllëmë gjatë vetën. Aman, mor, aman, mor, aman, mor, aman. A, të ta, të shpërë marë. Falenderoj që të kisha studio za që, se i thamë të gjitha besoj. Kjo ishte edhe ajo rezumeja e të mërkurës me Zaqen, për të qenë ma afër jush, e filluam në fillim. Ky vënd është në vitin 90. Zaqen e thotë në 25. Në vitin 25, të lutem, korrigjoje. Korrigjoje, në vitin 25. Që po shpronësohemi, po vidhemi, po vritemi, po dënohemi, po dhunohemi nga një klik që vepron në emër të drejtësisë hartuar nga vetë ata. A ka ndonjë zgjidhje zaqja për të ardhmen? Zgjidhje ka vetëm një. Populli në rrugë me gjitha mjetet, nuk them me mjetet, them me të gjitha mjetet që mund të disponoj për të arsyeuar këtë pushtet kriminal. Faleminderit. Ne do të diskutojmë kësaj misioni, pjesa e parë e misionit, do të kemi edhe pjesë të dytë. Faleminderit për momentin, ju shkim këtu. Kompania Lajthiza sjell produktin më të ri Tetra Pak, që mbron ujin nga drita dhe oksigjeni, duke mbajtur kështu cilësinë e ujit të paprekur derisa të hapet. Përbërja e Tetra Pak është nga 81% burime të riciklueshme, duke përfshirë karton dhe plastik me bazë bimore nga kalam sheqeri. Si inovacion me dëshirën për të reduktuar ndikimin mjedisor dhe njërisi për zgjedhjet e konsumatorit. Lajthiza, uji i pastër pa mikroplastik, është projektuar posaçërisht për fëmijët e vegjël dhe të gjithë familjen.